për të prekur, jemi të prekshëm të gjithë. Apo jo, si ka ndikuar kjo në mbarvajtjen e grave shtatë zëna, që ju në fakt jeni në kontakt më të përditshëm me to? Ne sot nuk kemi në atë situatë që ishim para disa muajve, ose kur filloj të përhapet vëdin tonë, ose kur alarmi erdhë në derën tonë. Ta që shumë gjëra janë bëmë më të qarta, dhe njerëzit janë më të sigur për atë që farë duhet bëjmë, vetëm që duhet ndërgjësu. Ajo që unë mendoj vazhdimisht për situatën aktuale është kjo, të mos mendojmë që ka kalu reziku i koronavirusit. Në momenti që do mendojmë që ne e fitum këtë betej me të, ne jemi të tumbur. Në çdo moment vigilenca duhet jetë maksimale. Kur them vigilencë maksimale, do thoja këtë që afërsisht para dy muajve, unë kam dhënë një intervistë në një televizion shumë të njohur në edicion kryesor të lajmeve, dhe ngrita problemin që mirë në spitalin infektiv, njerëzit janë të përgatitur sepse shkojnë rastet me koronavirus, kanë gjithë veshjet e kështu. Mos çan do spitalet e tjera, në pavionet e tjera, te gjashkaqi, te diabeti, te zemra, te kirurgjia, te maternitetet, sepse gjithë personeli mjekësor duhet të ketë mbrojtjen siç ka infektivit, se asnjëri nuk e di se çfarë vjen. Dhe faktikisht janë mbyllur gjithë ato departamente, gjithë ato tash pas dy muajve, sepse nuk bëjnë re se çfarë thot mjeku, çfarë thot specialisti. Dhe që të jemi sinqertë, në mbledhjen e parë që kemi bën Partinë Demokratike, që çfarë do bëjmë për koronavirusin, mund thash le ta bëj qeveria, se ajo e ka dhe mundsinë. Ne le të shohim çfarë pikash ka bëjë dhe le ta pasurojmë atë. Qofse e ka shkruajt 8 pika, le të shohim edhe ne 3 tjera ose rrugës të japim mendime. Dhe le ta mbikëqyrim për çdo hap që është e vërtetë apo jo. Transparenca me cilën qeveria ja paraqet qytetarëve të saj, është ajo që duhet apo ka diçka të fshehtë e cila ka një kosto nesër pas nesër dhe që ka pas. Po ju them një gjë shumë të thjeshtë, sepse në fund fundit unë kam parimin që rezultatet e mira në sistemin shëndetësor arrijnë duke bërë gjërat e thjeshta. Po marrim Gjermaninë, e cila pa diskutim është lider i ndjekjes korrekte të kësaj situate në vendet e tyre. Edhe është një eksperiencë për të marrë. Një nga gjërat shumë të thjeshta është që kur një njeri shkon në një restorant, patjetër duhet të lejë adresën, numrin e telefonit. Pse ndodh kjo? Në qoftë se aty nesër të del një kamarier ose një njeri që ka shërby tyre 5-6 tavolinave, del pozitiv, ti punë e parë do bësh testimin e gjithë atyre që kujtë ka pas kontakt. Dhe ti ke mundësi me i lajmëruar në telefon, me thënë, a ju që ju ka shërby juve para katë ditë ka dalë pozitiv, urgjentisht duhet bërë një testin. Tonë, ndjekja e çdo rasti, e gjurmimit, me një mënyrë korrekte në përmjet testimit, është mënyra se si ta ndalosh. Është e papranueshme, si që kam një rasa gjithë kohës fundit, që një pjestar i familjes, kur e gjithë familje është pozitiv, thot, mu më doli negativ, edhe opë shkojnë punë, si kur do bëjë nami, po më shkojnë punë. Edhe bëhet sebeb për ta shpërndani një numër shumë të madhë njërës. Se mund të dali negativ testi parë, jo një taj gjë për testin tjetër. Doktor, të të pyes, keni patur raste konkrete të ndërë shtatë zënë me koronavirus, apo të ndërë një pacientë e tuaj? Nuk kam pas, po telefonatës, si që othash, o capim, s'ka njëri që se dinda, që kam pas shumë, si tush, pikpytje për gratë. Vetë shtatë zënësia është një lojë situatë e stresi. Kura staj i shtohet... Po sa të riskuara janë shtatë zënat nga koronavirusi? Faktikisht nuk ka dëna që janë të riskuara, ose si për shdo njëri tjetër, por në qofë se shtatë zënësia, shtatë zënësia dojë bashkan gjitën së mundjet tjera, që shoqërojnë dhe jetën normalit një njëri, atë e kuptohet që bëtë një rizik më i matë. Po, të mbarë këtë gjenisa, doktor, kam radhën për të bërë vizitën, kam ditën nesër, është bloku situata për koronavirus, përgjia ishe. Leje vizitën se bërë masijave, rruj nga koronavirus, si këshu, bëjë këtë analizë elementare, ma ndërgo që të orientojmë si është gjëndja, pa e bëjmë dhe i qikë më mbra patë. Mjaftonë që kjo situatë të kaloj njërë. Edhe me këtë loj logike, shumë i që kam besu në i tjetë kam marë rrugët për të bërë vizitën, po nuk ishe qëllimi që i një vizite që bëhet sot apo bëhet i qikë më mbrapa, kur prise koha, por ishe puna si të shmangim kontaktet, si të shmangim për hapjen e mundësive që këj virus shkoj nga njëri tjetër. Ajo që për më kaloj pak biseda, ajo që thatë ju qatë duhet me bëhet ashi, maska është
e domosdoshme. Nuk po themi dhe la durët e këto, se këto djenë të ashtë këto gjitha disfektimi, po maska në ambjendet mbyllura, edhe për një farkohet gjatë duhet tjetë, them, puthja me njëri tjetën, sikur ka hiki qike, shumica gjasin dhe gjushin në qyre dorë. Po, nash bërë me to, dhe një që mos takojmë, një mos japim dorën më njerët me... Mu më qeshe njerë me gratë, se kur hynë të klinika, venë maskën, hypin shkallë, kur hynë të unë, e hegjë, hështë qyre të hyra, se morë frima, orë po, dhe haju, kështë që e përdi, dhe qeshim. Dhe është edukata, duhet me kamim. A duket se diçka ka qeduar në gjithë menaxhimin e sistemit shëndetësor përballë koronavirusit, lufta me armikun e padukshëm e quan qeveria, doktor, po unë nuk e di nëse jeni dakord me këtë term. I padukshëm. Kemi qenë vërtet në luftë gjatë gjithë kohës së izolimit? I padukshëm, i pabes, agresiv, don me dëme të paparashikueshme, ku s'ta merr mendja. Një gjë është për të theksuar për mendimin tim nga eksperjenca ime. Defektet në sistemin shëndetësor kur nuk mund t'i kompensoj policia. Defektet në sistemi shëndetësor në ratë parë vinë nga cënimi i sistemit parësor. Nuk luftohet koronavirusi duke ble respirator. E pare punës nuk e aqë mjek reanimator dhe specialist për t'a përdor një, se një respirator si anije kozmike do një eksperiencë caktume. Po, edhe nga eksperienca, kur hynë aty nuk dhjeta delë. Unë ju rojë shërrim edhe atyrin që ose ka të ashtë, po është një situatë shumë në pikë pytje jeta. Problemi është, sistemi parësor do të si mos të qëmë njeriu në respirator. Dhe që në 2005-ën, më kujtojë drejtori organizatës botërore të shëndetësisë do thonte, shërbimi parësor është thelpsor për çdo vend. Dhe thënë thjesht, shërbim parësor, do të thotë ku çdo njeri, çdo qytetar i një vendi të ketë mundësi të ketë kontakt me personin mjekësor. Qoftë mjek, infermier, mami, ndihmës mjek apo mjek. Po një kontakt me i bluzë bardhë është e domosdoshme, është detyrë e çdo qeverie ta bëjë këtë. Po. Dhe ky është dhe një nga ato shkëndijet e mia që më ka ardhur që do të bëj një lloj organizimi ose do propozoj çdo qeverie që të jetë, mundon për qytete demokratike, por nuk ka rëndësi kushdo që të jetë me fjalë. Se si duhet regullu situatë e tanishme, dhe si nuk duhet lënë të shkojnë gremin, akoma më shumë. Pa diskutim që janë forcat për të bënë një kthesë të madhe. Pa, qartë. Doktor, jemi në fund, duhet ju pyes, sepse nuk kam dashur të politizoj intervistën, kam dashur të qëndroj të profesioni juaj, shumë nderuar, ku në fakt kjo inisiativ që kemi marrë është vërtet për të përshëndetur. Një rikthim në politikë, si e shihni? Unë politikën e kam konsideru, dhe shpresoj të konsideroj, po jo si në fillim, jo me atë qef që isha në fillim, do në prapë rjesho pak me vëmëndi, si një mundësi që eksperiencen shumë vjeçarën shëndetësi. Të logarisim afërsisht 15 vjetë trajnime me ekspert nga USAID, nga Shtetet Bashkuara Amerikës, kam shku Kanada, kam shku Kanada. Të gjithë të eksperiencë, të gjithë të konkluzione, në përmjet politikës unë mendoj e t'i vej në shërbim qytetarëve. Nuk është për vetën time, për familjen time. Është që këto eksperiencat mira, le t'i vej. Në qofë se unë jam etiketu si një nga njëzit më sukseshëm e Europës që u bindore nga USAID-i. Qofë se Akademia Amerikane më ka dhënë qmim dhe më ka bëhë antarë saj si njeri që se kam gjerë asjerë të botume, po e kam të... Dhe kam në shpimin fjallat, dedikimin që nga njerëzit që ka dhënë kontribut të sistemi shëndetësorë. Qofse etiketojmë në i kotë saktume që nga një nga njëmi menagjerët më sukseshëm në botë në sistemi shëndetësorë, etjere, etjere. Këto nuk mund t'i vej unë njetë duke qenë si person, si unë me nusën time. Këtu duhet hy diku që një forcë politike të mi përkraj këto dhe t'ja qoj qytetarve, se qa qëllimi ka... Një forcë politike në qofë se 10.000 nuk ja qojë qytetarëve. Dhe nuk i kam unë shpresat që do bëjt i qka në këtë drejtin. Por këtë që kam dorë, e ja fjarë në 100%. Të tjerat që nuk i kam unë dorë, më varen dhe nga tjerat, po s'besoj se do të kemë kundërshtime, jam i sigur. E qartë. Unë ju falenderoj shumë, Zoti Kosova, që ishit me mua në studio dhe ndam bashkë të bisedë. Ju falenderoj dhe unë.